Trajneri kombëtares shqiptare Gianni De Biasi është nderuar nga Presidenti I Republikës me titullin prestigjios Cavaliere I Urdhrit të Yllit Italian. Titulli u dorëzua në emër të presidentit Sergio Mattarella nga ambasadori italian në Tiran, Alberto Cutillo. Në ceremoninë ku merrin pjesë personalitete nga politika, kultura e sportit të dy vendeve, ambasadori italian theksoi kontributin e rëndësishëm të Gianni De Biasi në forcimin e mëtejshëm të marrëdhënieve mes dy vendeve dhe promovimin e imazhit të vendit tonë në botë. Però sono orgoglioso di questo. Jam shumë krenar për titullin, duke qenë se bëhet fjalë për një tjetër urlidhse midis dy popujve, të cilët janë shumë afër njëri tjetrit. Vërtet na ndan një det, por është një distancë shumë e vogël për t'u kaluar. Kemi një mentalitet mjaft të ngjashëm dhe uroj që raportet të jenë gjithnjë më të ngushta, pasi mendoj se kjo është në interes të gjithëve. I pranishëm në ceremoni kryeministri Edi Rama tha se titulli nderon të gjithë shqiptarët pasi De Biasi tashmë mban pasaportë shqiptare. A I tregoj gjithashtu dhe momentin e frikës kur Gianni De Biasi u përmënd si mundësia më e mirë për të zëvëndësuar Antonio Conten në postin e trajnerit të Italisë. Siamo tutti onorati per questo... Ndihemi të gjithë të nderuar për këtë titull, pasi Gianni ka edhe në shtetësinë shqiptare. Kur Conte u largua nga drejtimi I kombëtares italiane, pata frikë. Edhe pse si tifoz I Italisë, shpresoja të zëvendësoj nga dikush në nivelin e tij. Pata frikë se mendoja që ky dikush do të ishte Gianni, por gjërat shkuan si shkuan dhe tashmë mund të themi se trajneri ynë është më I mirë se ai I Italisë. Urdhri I yllit jepet nga Presidenti I Republikës Italiane me propozimin e ministrit të jashtëm dhe përbën një prej nderimeve më prestigjioze për kontribute jashtë kufive të Italisë.